dashur dëgjues, përmes valvit Radio Maris hyr ritmit në shtëpinë tënde pa të mundësi të dëgjoni leximin e Biblës nga besnikja re. Këtë lexim për ne e bëri Don Preka, duke medituar fjalën e Zotit, ushimin e shpirtrave tan. Ju uroj dëgjim të këndshëm në programin Radio Maris hyr ritmit në shtëpinë tënde dhe ju përshëndes. Qoftë të nderuar Jezu Krishti.